Përshëndetje nxënës të dashur, unë jam Lerim Dalipi, mësimdhënës i lëndës së fizikës për klasën e 6. Sot do të diskutojmë rrymat elektrike në përqus. Molekula përbëhet nga atomat. Ndërsa, atomi me prova të shumta është treguar se përbëhet nga bërthama, cila gjendet në qendër. Mbrenda saj, gjenden protonët, neutronët, ku protonët jenë të ngarkuara me elektricitet pozitiv, dërsa neutronët nuk kanë elektricitet dhe janë pa ngarkesë. Molekula përbëhet, thamë, nga atomët, po gjithashtu, gjenden në shtresat elektronike, gjenden edhe elektronët. Shihen kjo arë se elektronët janë të ngarkuara me elektricitet negativ. Numri protonëve dhe neutronëve janë të barabarta dhe këta përqus logaritën si përqus të mirë energetikë. Cila është ngjashmëria rrjedhjes së elektronëve në përpërcjellës dhe rrjedhjes së ujit në gjë? Ngarkesat elektrike rrjedhin në përtela, përcjellës të ngjashëm, njëjtë si rrjedh uji në përgypat e plastikës për ulitjen e kopshtit. Kur ju e kyeshni një pajisje, për shembull laptopin, në rrjetin elektrik, sikur të vendosësh gypin e plastikës në robinet. Apo, kur e lëshën do një program në laptop, sikur të lëshësh ujin për të ulitur kopshtin. Në anën e majtë, gjendet sistemi i marrjes së ujit nga një rezervuar për mes pompës në robinet dhe dalja e ujit jashtë robinetës. Shohim lartë e kemi qelsin, ndërsa pjesën e poshtme rrjedh uji, kur qelsi është i hapur. Në anën tjetër, kemi një qark elektrik, ku përbëhet burimi, ndërprerësi dhe poçi elektrik. Çka ndodh nëse ndalim robinetin? A do të rrjedh uji në përgjep? Këtu në fotografi kemi të paraqitur sistemin e ujitjes. Jo, përveç disa pikave të ujit të cilat dalin nga gypi. Në të vërtetë, nëse tubi i gomës është i shtrirë në tokë, uji i mbetur në të nuk rrjedh. Pse ai qëndron i palëvizshëm në tubë, sepse duhet të ketë një shtypje nga jashtë. Pra, shtypja mund të detyrojnë që uji të del nga tubi. E njëjta vlen edhe për rrjedhjen e elektronëve në përpërcjellës. Pra, që elektronët të rrjedhin në përcjellës, duhet po ashtu të veprojë ashtu quajtur, të cilin ndryshe e quajmë si tension elektrik. Bateritë kanë një tension të caktuar elektrik. Bateritë me voltazh bëjnë presion elektrik më të madhë dhe mund të lëvizin me më shumë elektron. Pra, në këtë slajd kemi të paraqitur bateri të llojeve të ndryshme, 1.5 volt, 6 volt, 9 volt, apo edhe bateri tjera prej 12 volt. Tu kemi të paraqitur një qark elektrik. Në përqus mund të lëvizin vetëm elektronat e lira të atomeve të përqjellësit, por jo dhe protonet, të cilat janë lidhur fort me bërthamën e atomit. Pra, në momentin që kur ju e ndezni dritën në ambjentet e shtëpive tuaja, ju do të vëni në lëvizje elektronet e lira prej burimit, të cilat kalojnë në përqus për të ndezur dritën. Tër kjo sistem quhet ndryshe edhe si rrjet elektrik. Rryma elektrike e përdorën në gjitha qytetet, për shembull në fshatra, si dhe shtëpit tona, vjen prej stacionave elektrike, duke rrjedhur në përkabl. Vjen nga stacioni, ku edhe prodhohet energjia elektrike në termocentrale, për mes trafove të ndryshme, për mes përqjellësve, lartë përqjellësve, prapë në trafot e tjera dhe vjen deri te objektet tona shtëpiake, të cilat funizohen me energji elektrike dhe atë energji ne mund të përdorim për nevojat tona shtëpiake. Detyrë shtëpie. Realizoni një çark elektrik
sigur që e kemi të paraqitur në figurë, duke përdorur burimin e rrymës ose baterinë, përçuesin dhe një poç elektrik. Dëshmitë e eksperimentet, foto apo video, i dërgoni tek mësimdhënësit tuaj. Deri në orën e ardhshme, miru pafshë.